Akademia solemne për shënimin e 40-vjetorit të revistës Dituria Islame mblodhi personalitete të jetës fetare, akademike dhe shoqërore, të cilët vlerësuan lart rrugtimin 4 dekadësh të revistës dhe kontributin e saj në përhapjen e dijes, kulturës e vlerave kombëtare. Ish Myftiu Jetish Bajrami e cilësoi Diturinë Islame si një ndër projektet më të rëndësishme kulturore e fetare në hapësirën shqiptare, duke uruar që roli i saj të vazhdojë në ruajtjen e identitetit dhe edukimin e brezave. Ky jubilej 40 vjetorin e daljes së Diturisë Islame jep mundësinë me pa se në për çfarë rrugë ka kalu Dituria Islame prej themelimit të saj edhe deri sot. Dituria Islame, edhe në ditët e para të daljes, kur mas themelimit ka kry një misionin e vetë, jo vetëm fetar e informativ, po edhe ndërkombëtar, edhe kombëtar. Ndërkaq kryeredaktori aktual i revistës, Driton Arifi, u shpreh krenar që është pjesë e këtij zinxhiri amaneti, duke theksuar se brezat e sotëm kanë përgjegjësinë ta ruajnë dhe ta zhvillojnë më tej këtë trashëgimi të çmuar. Natyrisht ndihemi krenar për rolin, për influencën dhe gjitha rrugtim të gjatë, pra 4 dekadësh që kishte Dituria Islame. Ne ishëm një halk në zinxhirin e gjatë të atyre kryeredaktorëve, redaktorëve, autorëve dhe pendashësve që gjithmonë sublimuan vlerën e dijes dhe lartësuan rolin e diturisë. Dhe Dituria Islame natyrisht nuk është më revista vetëm e popullit të Kosovës, as e Republikës së Kosovës, por është me plot kuptimin e fjalës revista mbar kombëtare, mbar shqiptare. Ndërkaq, profesor Sabri Bajgora vlerësoi rolin e revistës në edukimin fetar dhe intelektual të brezave, duke theksuar se Dituria Islame ka qenë një tribunë e rëndësishme e mendimit islam dhe një burim i çmuar i dijes për lexuesit shqiptar, edhe përgjatë periudhave më të ndjeshme të historisë së Kosovës. Ndërkohë që unë një vetë jashtëzakonisht krenar që kam pas fatin të jem kryeredaktori i saj në vitet më të vështira të mbijetesës, në vitet 96-2000, mirë po falë ndihmës së Zotit, falë përkushtimit tonë, ndihmës së bashkëpunëtorëve, ja kemi dalë që zërin të vërtetës ta përcjellin tek lexuesit edhe në kohën e luftës, madje revista jonë ka depërtuar edhe në radhat e Ushtrisë Kombëtare të Kosovës nëpër frontet e luftës, andaj mendoj se e kemi kryer një mision të shenjtë për kohën në cilin kemi jetuar dhe vepruar. Vlerësime për kontributin e saj dhanë edhe personalitetet të tjera të jetës akademike dhe fetare. Resul Efendi Rexhepi theksoi rolin e revistës në kultivimin e mendimit islam dhe ruajtjen e trashëgimisë intelektuale shqiptare. Ajo në një mënyrë është kronik e aktiviteteve të Bashkësisë Islame në përgjithësi dhe të kryesisë së Bashkësisë Islame në veçanti. Në faqet e saj janë të sajuara apo janë të përmbledhura të gjitha aktivitetet, duke filluar nga Myftiu i nderuar dhe të gjithë sektorët tjerë të cilët janë në shërbim të kabinetit të Myftiut. Për rëndësinë historike të revistës foli edhe studiuesi Isa Memishi, i cili e cilësoi Diturinë Islame si një ndër revistat me jetëgjatësinë më të madhe në publicistikën islame shqiptare, që ka përcjell dhe dokumentuar periudha të ndryshme të historisë së Kosovës dhe shqiptarëve. Një ndër revistat më jetëgjate që ka mbijetuar në publicistikën islame, që ka dhënë një kontribut të veçantë në kohët më të vështira në për të cilat ka kaluar populli i Kosovës dhe gjithë shqiptarët. Prandaj është krenari për gjithë gjeneratat të cilët e kemi përjetuar këtë përmjetor dhe mund të themi se jemi gjenerat e epokës së Diturisë Islame. Ndërsa profesor Fetih Mediu veçoi rëndësinë e Diturisë Islame në pasurimin e kulturës së shkruar shqiptare, duke theksuar se ajo ka shërbyer si tribunë e dijes dhe u lidhse me studiuesve, autorëve dhe lexuesve për 4 dekada me radhë. Akademia solemne që i kushtohet 40 vjetorit të Diturisë Islame ishte një moment edhe ishte një manifestim i denjë që i përkon organit si organ Diturisë Islame, si organ i medium publik i islamistikës shqiptare. Sepse Dituria Islame ka luajtur rolin e vet jo vetëm nga aspekti islam, por ka qenë një dritare
edhe e kombit shqiptar, veçanërisht në vitet 90-99. Në përfundim të intervistuarit u shprehën se 40 vjetori revistës nuk është vetëm një jubile, por edhe dëshmi e një misioni që ka lënë gjurmë të thella në jetën fetare, kulturore dhe kombëtare të shqiptarëve.